Debatet në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP, ka qenë të shumta, ku në disa raste banorët janë përplasur me njëri tjetrin me debate të forta dhe në ofendime të rënda. Kësaj herë, protagonistë të debatit kanë qenë Egla, Liami dhe Jetmiri. Ata janë përfshirë në situata të rënda gjatë 24 orëve të fundit në Big Brother Albania VIP. Pas përplasjeve të ditës së djeshme, ku Jetmiri tha se do të largohet nga programi, pasi Egla i ka thënë t'i shkull dhëmbët, situatat kanë vazhduar. Në një moment, teksa qëndroni në dhomën e gjumit, Liami i ka përplasur Eglës disa enë pranë kokës, duke i shkaktuar zhurmë të fortë. Po pres mjekun, tani po pres mjekun, dëgjohet të thot Egla teksa qanë, dërsa Heidi, Romeo dhe Graciano i qëndrojnë afër. Romeo i kërkon të dalë jashtë të qetësohet teksa i përsërit. Pse mërzitesh dhe ke frikë nga plerat? Çfarë kusuri ka mund të ndihe me friksuar?